Zgjedhjet e parakoshme parlamentare kërkojnë partitë opozitare nëse vendi nuk merr datë për fillimin e negociatave. Lideri i Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela mbrëm në Klik Plus tha se nëse Zaev është serios në deklaratat e tij, atëherë duhet të formohet qeveri teknike e përgjinës dhe në pranver të mbahen zgjedhjet e parakoshme. Dhe plani i bëj opozitës në këtë rast patjetër se duhet të jetë zgjedhjet parakoshme. Çfarë tjetër mund kërkoj? Mirë. Okej, okay, pra ju kërkoni. Dhe ne e kemi kërkuar. Dhe në qoftë se edhe zoti kryeministër është serioz në deklaratën që e jep, ne duhet sa më shpejt të bëjmë qeverinë teknike të përgjinës, në qoftë se nuk merret data, apo dediku nga pranvera të shkojmë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Sipas Selës, drejtësia në vend është pika më e dobët e Maqedonisë. Andaj, siç tha, me zgjedhje BDI-a do të shkonte në opozitë dhe siç shtoi drejtësia do të ishte jo e kapur. Gjë e parë që duhet të ndodhë, zgjedhjet parlamentare do ta çonin dhe do ta çojnë në opozitë Bashkimin Demokratik për Integrim, dhe drejtësia do të ishte jo e kapur, jo e influencuar, jo e ndar në bazë të përkatësive a je pjesë opozitës apo e qeverisë, në bazë të përkatësive etnike etj etj, okay. Por do të kishim me të vërtetë një drejtësi dhe raste konkrete që e ka shqetësim edhe Franca, që thonë ne nuk duam edhe letra, por duam që këto ligje, të cilët cilën edhe të efektuohen. Nëse nuk marrim datë dorëheqje të menjëhershme të qeverisë dhe zgjedhje të parakoshme parlamentare, kërkoi edhe kriu lëvizjes Besa Bilal Kasami, gjatë ditës së djeshme edhe nga VMR-ja thanë se qeveria aktuale nuk është e aftë të bëjë reforma, andaj për të ndryshuar këtë gjendje, theksuan se të nevojshme janë edhe zgjedhjet e parakoshme. Dyshe edhe vetë kryeministri Zaev në Vjenë deklaroi se qeveria e tij do të jetë e vdekur nëse nuk merret data. Në BDI tani për tani heshtje.